Është hapur restoranti Nota ekskluziv në Qegran, i cili do tjetë në dispozicion për të gjithë ata që dëshirojnë të shijojnë kafen me miqt, apo edhe një drek ose dark me familjen. Pos kësaj, aty do të shërbejnë edhe kamarier të cilët janë të shkëlqyer në shërbim dhe në mikpritje. Tinguj dhe muzikës e lehtë qytetare shqiptare, do t'ju shoqërojnë vazhdimisht derisa ju darkoni në restorantin më të mirë në Pollok, një vend shumë i mirë për familjar, shok, miqe, dashamir, për ta vizituar dhe për t'u konaq në ambientin e mrekullueshëm të këtij restoranti.